Mirë, edhe mbaj mend kush ka qenë dekan. Po, kthehemi tek një nxënës si shkëlqyer, po vështërsi të mëdha, probleme të mëdha dhe tash kur e shikon në retrospektiv të ka zgjat pak mbarimi i fakultetit. Pse, doktor? Jeni gjenerata e katërt në realitet, akoma jeni ajo gjenerata që pritet me shumë dashuri e me gëzim se po na vin doktorët tan. Unë, koleg zotri Naima Bazi, moderator i kësaj emisioni. Mos u lodh diçka më mlavdu se ta pres. Ju dini, TV21-shit do të them këtë që është e vërtetë. Më pyetët si një antar i familjes me 5 fëmijë. 5 fëmijë ishit? 5 fëmijë, 6, një ka vdek, unë se kam brit atë. Babi punëtor fizik në një uzinë të zazavatëve për dimën. Punonte, a? Punonte, punëtor pa kvalifikim, dimrit veçanërisht me bicikl. Shkonte në punë? Shkonte në punë edhe nuk mundte të këthente të halë e vetë dikun të tofë. Me gjitha të. 5 fëmijë, sa vëllezër, sa motra ishte? 4 vëllezër, 1 motër. 4 vëllezër, 1 motër. Të gjithë 4 vëllezërit, kur u bëm... Brenda dëshirës e shqiptarëve, sa ma shumë djemë. Kur arritëm fizikisht të jemi prezent në Kosovë, 4 vëllezërit. Erdhët të 4-të u regjistrut? Unë i pari, më ndë me ratë. Regjistroheshit në? Po. Vëllau i ditë në Mitrovicë, në degën e maqinerisë, vëllau i tretë në Fakultetin e Mjekësisë Stomatologji dhe i vogli Muhamet, gjithashtu student, 4 vlazën Kosovë student. 4 student. 4 student. A ju në Prishtinë ku banonit? Unë e këm qenë të bashkim vlaznimi poshtë. Banoje privat? Dhe më thënë, jo në konvikt? Jo, po, privat, po nuk du të exageroj se kemi qenë 4 student të medicinës, ka 2 vetë kemi fletë në një krevet. Në një stratë, në një krevat. Shë kush mund të ose se qka ka ndodhë, po kjo është objektivisht. Po, sigurisht, kushtet vështira të rënda. Kur duheti diçka të lajmë kokën, njerë një javët, halla në bënd të ujtë në grofët edhe dilëshim, shkoshim në hamamin e Prishtinës me peshkirë. A jenë lanë hamama? Jam lanë, shpesh. Sepse unë aty jam rritë. Shpesh. Ta jo lagje ku keni shku ju. Shpesh edhe nuk duhet të kaloj aty. Po pse interesant ka qenë hamam, qka... Jo, këthejmë në një kohë shumë të... Të vështirë, të rëmë. Të vështirë, po. E kështi të vështirë, e? Të vështirë, se ekonomikisht i vështirë. Tu e matë gjithë dëgje, e? A mund të ha, apo të mos ha? Atë ju të regoj qka... Pse, një shembol kështu, e bleva një qantë kështu, si të e një aktofkë në sport Prishtinës aty. Ishte e vogël e bardhë. Kur vinte koha e vikendit, vishin mu të të varët, më kërkoshin të vinë në shpi me atë qantën. Se i fushnin gjërat, apo s'kishin të tjerët? S'kishin tjerët. Më thamë, edhe qantën e përdorshit me radhme. Sa herë këthejshe gjatë vitit në të tovë, në të ardhë? Për ditë dushet këthejmë, po s'kisha mundësi. Qëla ishte mundësia, sa herë këthejshe, sa është interesant për gjeneratat e... Këthejshe njerë në mujt, edhe atë për të këthy njerë në mujt, do të mërsh një bilet shumë ma herët, ta sigurësh, Kosova Trans. Prishtin shkup të tovë, apo? Jo, jo. A kishte edhe direkt? Prishtin të tovë, po. Prishtin të tovë. Po ajo që është për këtë ko shumë e pa ersyshme, kalon të... Autobusi Kosovë Transit më shatin tim, më qonte në Tetov, nuk kish drejt në alet për policejsë. Nuk dalon të aty, e? Jo, s'kish drejt. Si kujton, me gjithat e ditet studentore, se tash është viti 72, 73, 74, është një farloj liberalizimi jetës këtu në Kosovë, një shpres ma e madhe për prosperitet, në shkencë, në dije, e bëjmë universitetin, a krijohet rektoratik, bëhen degët kryesisht, vinë dal nga dal tu, sa do që vështërsi e varfri, me gjitha të jeta studenteske, do të tingloj e bukur. Si të kujtohet të mësuarit komplet ishte në gjuhën serbokroate, sigurisht, literatura. Unë edhe mora vlaun matë vogël në banese dhe flishim më një krevet zbashku, kushtet e mija dhe gjithë të tjerve pritëshim në shtrëngat, në vjesht, kur binte bord
shkojmë në Menc, ku ishin ato barakat para fakultetit biologjik. Se u shëshit atje? Po, edhe kur ishim atje, shumë e shishme ishte ushtimi. A, sigurisht. Kur është i rallë i pamundëm, absolutisht, shumë i shishëm. Cilin provim e ke dhënë të parë në fakultet mjekësisë? A, fakultet mjekësisë. Fakultet mjekësisë për vëmin e pare këmë dhënë kemi të në gjatë. Daci. Daci, po. Se profesori ju një ndëruar. A i kur dilte në paranesh nuk kishë në ndalje. A ishë enciklopedie e drejtimit ati. E pastaj biologjia dhe... Pse u vonove pastaj në të mbaruarit e studimit? Ja, bukur, vakëm të regu, unë e ba du publikisht ashta për cili. Prezence e familjes time fizike në Prishtinë, në Kosovë, 4 antarë student... E vështirë për të mbajta? Student, një print. Pastaj rethanat subjektive-objektive... Po ma tepër kjo ka qenë ajo, se... Patët, kishit probleme me pushtetin, se unë e di që juve studentve nga Maqedonia, sa herini këthyje, jo qdo herë, nështa, por ju kanë kontrolue, pytë, qa po bëni atje, pse po bëni kështuje... Keni shumë të drejtë këtu, unë tash e kam matë në shefën, po sonde duhet të them, atë them, një diskrecion... Absolutisht kemi dëshirë, një diskrecion, së mund të thosh ma, para krejt auditorit... Tasaj kohë një diskrecion. A një diskrecion të kohës, po? Të kohës, supi regional, më thiri mu në intervist, pa të regu pëse, se ashtu ka qenë gjithmonë. Në Tetovë? Flasë për Tetovën. Po. Drejtori i supit, më thiri dhe më afroj, unë t'jem... ndërmetsus për informata Kosovë, Tetovë për studentët e. A, të propozonë të me të bo spion? Jo, a i më propozonë të eja, pasetë të të marën fakultet mjekësis në Shkup, dhe të krysh pa DNA hiqë. A, s'ke problem, veç pranoj e këtë? Kjo e vërtet, gënjeja ma e vërtet ashtë. Edhe? Sigurisht? Jo. Ne kemi thaj informata se ti e shumë komunikativ të vlerësojnë studentët tonë edhe ne në duesh. Unë e thash këtë gja, unë nuk di këtë mësimin e kësa, e thash unë do të alan studimin këtë gja se boj. Tu kërcnu? Kohë e të regoj po. E mendoj atë tha, që aty që nëse nuk pranon, do të ndërmari masa, do të bëjsh tu? Ma afroj ofertë mu, më tha se... Oferta përveç fakultetit mjekësis? Sikundër vlerë. Sikundër vlerë, qëfar? Dhe të marëm në Shkup dhe dekrysh pa DNI, tha. Edhe pastaj? Dhe bësh mjekë. Do bësh mjekë edhe do të fitosh para, do të fitosh rogën. Ka që mbaroj biseda. Mbaroj biseda. Nuk u kërcnu me gjithate me automatizëm, me ardhen e kohës. A të kërkoj ma? Më tutje? Jo. Se ata dinin të të kërkonin, e të thonin, jo po ti duhet pranoj se... Aj me siguri u bindë se une jam kategorikisht, po se bëjt.